Jemi rikëtër tashmë në studio pasaj hapësirë publicitare, kemi folur gjëre gjatë për histori ditën e sot, me si për festën e çlirimit, ashtu edhe të pavarësisë. Dhe shkoati rikëthemi aktualitetit, çfarë po ndodh me COVID-19, duke se ka një variant të ri në qarkullim, quhet Omikron, dhe ka një situatë alarmante në shumë shtetet të Europës. Kam lidhje drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, drejtorin e zhvillimit të vaksinave për GeoVax, doktor Arban Domin. Doktor, përshëndetje. Përshëndetje, mirë dita. Faleminderit që jeni në ABC Live ditën e sotme. Ndjes edhe për vonesën, sepse e di që e kishim lënë bisedën pak më herët. Omikron është variant i ri i COVID-19, duket se bota po alarmohet së tepërmi, prejardhja është nga Afrika, fluturimet me Afrikën aktualisht janë pezulluar, Italia ka dy rastet e para dhe ka marrë masat e jashtëzakonshme, rikthehet mbajtja e maskave, madje edhe gjobitesh në rrugët e Milanos dhe të Bergamos duke nisur nga sot. Çfarë është ky variant i ri? Ku diferencon dhe ku ngjason me ata që kemi kaluar deri tani, që kemi parë deri më sot? Së pari desha të thoja që për momentin jemi në nivelin e hipotezave, bazuar në numrin e madh të mutacioneve, ka rreth 30 mutacione në zonën e spike-ut, e cila është përgjegjëse për e njëjtur nga antikorpet e prodhuar nga vaksinat, dhe ka edhe 20 mutacione të tjera, një pjesë të cilave janë në zonën e spike-ut që lidhet direkt me njëjën nga virusit të qelizave të njeriut. Për momentin nuk ka të dhëna të sakta, dhe të gjitha masat që janë marë nuk të duken në pak të exageruar, por ndërko për mendimin tim janë thjesht parandaluse ose preventuese për një mundësi në të ardhmen, për arsye se do të duhen të paktën edhe 2-3 javë për të pasur një informacion të saktë për shkallën e rëndësisë e variantit. Dhe për mendimin tim mund të jetë shqetësues, por me sa dihet deri tash, mungesa e të dhënave duhet të jemi të kujdesshëm dhe mos jemi shumë alarmantë. Dhe në fakt është bërë panik, po, dhe për këtë flasin vetë masat që po merren. Ndërkohë organizata botërore e shëndetësisë i kërkon vendeve që të bëjnë kujdes, të japin të gjithë informacionin e tjera si këto. Siç veprohet në çdo rast, po ka një arsye se pse po ngrihet kaq shumë zëri dhe po bëhet kaq alarmante për këtë variant, ku deri tani kanë kaluar disa variante të tjera, për cilat është folur, por që nuk ka patur masa specifike për to. Siç e përmenda dhe ju e përmendët që ka një numër të madh jo normal të mutacioneve, po këto mund të shifen në dy drejtime. Në njërën anë, besoj që do të ketë ndikim në efektivitetin e vaksinave, për arsye se një numër i madh të mutacioneve, si që thash, ndodhen në një zonë e cila njihet nga antitrupat e prodhuara nga vaksinat. Por nga ana tjetër, dhe kjo është mendimi im personal, numri i madh i mutacioneve mund të rezultoj që të preki ciklin e zhvillimit të virusit, që mund të ngadalsoj ose mund të adopsoj atë. Por me gjitha të dua të them që mos të spekulojmë, por të presim të dhënat, për arsye se, si që thash, deri tash nuk dihet akoma asnjë të dhënë për infektueshmërinë më të lartë, ose më të ulët të virusit, dhe dua të kujtoj një fakt, që muaj më përpara, filloj një alarm, po jo kaq i lartë dhe jo kaq shqetësues, me rastin e mutacionit mu, që u konstatua në Afrikën, në Amerikën e Jugut, dhe si përfundim, në bazë disa javësh, u vërejt që ky mutacion nuk ishte një përhapje aq më të madhe, pavarësisht se potencialisht ai u vërtetua mund të ulte efikasitetin e vaksinave. Prandaj duhet të presim se elementi kryesor dhe më i rëndësishëm nuk lidhet shumë me faktin e efikasitetit të vaksinave ndaj këtij virusi, por arsyeja si që dim, dhe ndaj Delta, vaksinat ekzistuese kanë një efikasitet më të ulët në raport me infeksionin, por gjithmonë mbrojnë ose ulin shifrat e shtruar me spital dhe vdekjeve. Prandaj përsa i përket infektivitetit, duhet të shihet nëse ky variant do ta mbivendosë ose do të ketë
avantazh ndaj variantit Delta për të prapur në masë. Për moment numrat janë shumë të ulët në gjitha, si në Afrikën e Jugut dhe në vendet e tjera ku po vijnë re rastet sporadike të virusit. Pra, ne nuk mund të flasim në këtë moment për këtë variant, as për infektim më të shpejt, pra më të shpesh, si që ishte Delta, për shumë që u thashë në momentin e parë që njërës infektohen më shpejt, numrat e infektimeve janë më të larta e tjerë, dhe nuk mund të flasim as për klinik më të rëndë, pra as ju nuk dihet deri më tani. Pse nga Afrika, duat ju pyes për këtë, sepse gjithmonë një mutacion kryohet një vënd të caktuar, favorizojnë kushtet klimatike, raca, qëfar? Është shumë rastësore, por desha të theksoja një element që ju thatë për shkallën e sëmundjes, janë gjithmonë të dhëna para prake, po vijet rej që simptomat janë më të lehta në krahasim dhe me virusin Delta. Përsa i përket pse në Afrikë, po i kthehem pyetjes, mund tjetë rastësore, por një element pozitiv për mendimin tim është që këto ndryshime të cilat në qofë se do të ndodhni në një vënd ku nivelli i vaksinimit është i lartë, do të ishte si rezultat i një reagimit të virusit ndaj vaksina. Por në Afrikën e Jugut një element i tjilë nuk është, nuk eksiston për arsye se deri dje që e verifikova të dhëndat, në Afrikën e Jugut ka 28% të populatës të vaksinuar me 2 doza dhe 24% me 1 dozë. Do me thënë, nuk mendoj që është një reagimi virusit për t'i shpëtuar vaksinimit, por është një rastësi. Por dua të theksoj përsëri që numri i madh i mutacioneve mund të jetë shqetësues, por mund të jetë dhe një element pozitiv që tregon që virusi po përshtatet gjithnjëherë më shumë, po adaptohet në organizmin e njeriu, dhe në raste të tilla kur viruset arrin një përshtatje, në përgjithësi, gjithmonë në përgjithësi, teorikisht dhe me eksperiencat e viruseve të mëparshëm, virusi do psohet, sepse është një element i mbijetesës, a i përshtatet me organizmin, do psohet duke mos e detyruar organizmin të bëj një luft shumë të fuqishme ndaj tij për ta eliminuar. Për të arritur për të mbijetuar, si që në keni sfjeguar. Doktor, më thuaj të lutem, kur Delta filloj të përhapet, u bëm me njëherë mbizotrues, pra u zhdukën gjithë variantet e tjera. Në ratë se Omikron, që është varianti i ri, ka element më të dobët, si në përhapja, ashtu edhe në klinik, sa dominues mund bëhet ai? Gjithmonë marim pjesën pozitive, në ratë se do tjetë një mutacion që e bën virusin më të lehtë, se sa ai që kemi aktualisht. Nga të dhëna dhe nga eksperienca me Deltën, tregon që Delta shumë e fuqishme në nivelin e infektivitetit, dhe përpasoj, në qovë se ky virus nuk është më infektues se Delta, do të shuhet ose do të ngeli në përqindje shumë të ulta, si që përmëndë në rastin e variantit mu, në fillim pati shqetësim, por pastaj u pa, dhe në ditën që flasim, përqindja e rasteve pozitive me variantin mu në vëndet ku eksiston është nga 0 në 0,2-0,3%. Në me thënë, e qovë se nuk është më infektu se Delta, nuk është shqetsus fare dhe do të shuhet ose do të geli në nivele jo shqetsus. Në rast e variantet, si që është Delta aktualisht, dhe variantet e tjera që mund të jenë në vazhdim, janë më rezistent ndaj vaksinave. Qëfar ndodhë me vaksinimin, doktor Domi? Sepse tani po flitet, po këmgullet shumë për dozën e tretë, se fundmi në Shqipëri u thaj që të mëshuarit që kanë marë 2 doza të vaksinës kineze, tash më dozën e tretë duhet të marin me Pfizer. Ndërkon nga ana tjetër kemi njërës qoftë me 2, qoftë me 3 vaksinat Pfizerit, që arin shtronë edhe derin spital, pra që së muren. Dhe skepticizmi vazhdojnë të jetë në rritje, nuk është zbutur as pak, edhe me frikën e një variantit të risi që është Omikron. A punohet në bot aktualisht për të përmirësuar vaksinën? Keni njoftim për këto? Keni informacion? Absolutisht që po punohet dhe janë në disa element, si Pfizer dhe Moderna, njoftuan që po punohet dhe për variantin e ri të Afrikës Jugut, por kjo do të kërkoj disa muaj, të pak të në 3-4 muaj, kërkoj që ka dhe vaksinat të tjera të cilat po zhvillohen duke pasur në përbërit të tyre jo vetëm spike-un, por dhe proteinat të tjera
të virusit, të cilat e zgjerojnë mbrojtjen e organizmit ndaj virusit, po kjo do të kërkojë kohën e duhur, ndërkohë që për sa i përket vaksinave ekzistuese, dihet tashmë që efikasiteti i tyre në raport me infektimin ka rënë ndjeshëm, por ato prapë realizojnë një mbrojtje të mjaftueshme kundrejt së pundjeve të rënda, shtrimeve në spital dhe vdekjeve, dhe këtu gjithmonë duhet ndahet si dhe të pavaksinuarit në dy grupe, qytetarët ose individët e shëndetshëm me mosha relativisht 65 vjeç dhe moshat e thyra 65 e sipër dhe ata me sëmundje shoqëruese. Në këtë grup moshash, të dy grup moshat e fundit, vaksina vërtet mbron, por ka në disa raste do të kemi shtrime në spital dhe për fat të keq dhe vdekje dhe mendoj që muaj dhjetor veçanërisht kësaj të dhjetore dhe janarit do të ketë një rritje të konsiderueshme të infektuarve dhe për fat të keq dhe një numër të shtruar në spital të moshave mbi 65 vjeç dhe me sëmundje shoqëruese pavarësisht nëse janë të vaksinuar ose jo. Dhe këtu duhet mbetemi edhe për pak, të moshuar apo jo, pavarësisht se kanë bërë dy doza vaksine, ata preken nga Covidi. Përveç pjesës se çfarë mendojnë njerëzit dhe cili është skepticizmi, realisht pyetja e madhe që ngrihet doktor është pse duhet vazhduar me shtimin e dozave të vaksinave. Çfarë diferencë bën të kesh marrë 2 apo 3 doza? Sepse në efekt kohor, dakord, me qënë se thua që e kanë efektin deri 6 muaj, po brënda një kohë të shkurtër, pse? Përsa i përket grupeve që përmëndëm, më vulnerabël, më shatë thyera dhe me sëmundje shoqëruese, bërja një doze të tretë është e logjikshme, për arsye se duhet të kalojnë dimrin pa shqetësime shëndetësore. Dërsa për individet e shëndetshëm, unë i qëndroj mendimit tim të përhershëm që doza e tretë është absolutisht e panevojshme, është pak cinike dhe hipokrite të thuash dozën e tretë, ndërkohë që thua që vaksinat funksionojnë. Unë personalisht besoj tek vaksinat ekzistuese, të cilat janë duke u përdorur gjërësisht, dhe për këtë arsye mendoj që dy dozat janë të mjaftueshme e përsëris, jo për të mbrojtur nga infeksioni, por për të mbrojtur nga një sëmundje e rëndë apo shtrimi në spital. Ndërkohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, çfarë ndodh aktualisht, doktor Domi? Me rregullat, masat, vaksinimin, gjendje nëpër spitale? Masat nuk kanë ndryshuar, me përjashtim të disa ditëve, dy ditëve më parë, New Yorku i ndryshoi pak masat si rezultat i shfaqjes variantit Omicron, ndërkohë që në pjesën tjetër të Amerikës masat janë kryesisht të relaksuara, shtrimet në spital nuk janë shqetësuese si numër, sepse në shtrimet në spital do të ketë të vaksinuar ose jo, shihet një rritje e numrit të vaksinuarve që infektohen dhe që shtrohet në spital, dhe sigurisht me sëmundje shoqëruese ose mosha të thyera, ndërsa doza e tretë ka filluar të aplikohet në individet që kanë dëshirë të bëjnë, për si që thash për mendimin tim, doza e tretë nuk është as pak e nevojshme. Të paktën, për momentin dhe me njohuritë që kemi si në lidhje me virusin, ashtu dhe me vaksinat. E qartë. Doktor Domi, unë ju falenderoj, ishte kënaqësi që ju kisha në ABC Live ditën e sotme. Faleminderit edhe për gjithë shpjegimet. Pra, pa panik, këtë mund të themi në fund, që nuk ka asgjë për të shqetësuar për variantin e ri. Absolutisht, të paktën në 2-3 javë të ardhme nuk duhet kemi asnjë panik para të dhënat e para që të nivelit të infektivitetit dhe të devijimit nga mbrojtja imunitarë. Faleminderit. Faleminderit, isha me doktor Arban Domin në lidhje drejt për drejt nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo ishte ABC Live për sot, ne do të takohemi nesër në orën 11:00. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.